Jemi sot këtu për të sqaruar opinionin publik në lidhje me prezantimin në disa media ditën e djeshme të një peticioni të hartuar dhe të firmosur nga disa antar, simpatizant të PD-s apo dhe banor të Shkodrës. Në një shtet demokratik dhe në një parti demokratike, se cili prej personave është i lirë të shprej mendimin e ti personal, në drejtim të drejtuesve të saj apo dhe të politikave të ndjekura nga drejtuesit, me cilit këto antar nuk bien dakord. Kjo është një drejt demokratike. Pra, peticioni i bërë publik dje, që është firmosur nga disa antar të saj, duhet theksuar se nuk është mendimi institucional i PD-s së Shkodrës, apo i strukturave të saj, si që munduan të paraqesin mbrëmjen e djeshme me apo pa qëllim disa media audiovizive në Tiranë. Por ky është vetëm mendimi i tyre personal. Vendimet, mendimet apo peticionet e ndryshme që mund të merren në emër të Partisë Demokratike do të jenë kurdoherë transparente me emër dhe mbiemër të kryetarit të saj apo dhe të strukturave më të larta drejtuese të partisë.